Shikues ndëruar, mirëmbrëma dhe mirë se vini në emisionin Jeta në Kosovë. Sonte për herë të parë në studio kam një kombinim interesant. Pranë vetes kam një rus dhe një amerikan, një gazetar serb dhe një shqiptar. Dhe së bashku me ta sonte do të analizojmë skenarët e mundshëm që mund të ndodhin Kosovës në muaj që vijojnë dhe do të mundohemi të kuptojmë se çfarë do me thënë një ndërrësie ka Kosova për fuqitë e mëdha botërore si Amerika e Rusia. Po gjithashtu do të pyesim se si do të ndikojnë politikat e fuqive të mëdha botërore në jetën e përditshme të kosovarëve, qofshin ata shqiptar apo serb. Si ishte një rus e si ishte një amerikan mundësi diplomatike për zgjidhjen e statusit në muaj që vijojnë? Ku në Kosovë ka mundësi të ketë tension në muaj që vijojnë dhe a do të ketë hapësirë për në një dialog të brendshëm me serbëve dhe shqiptarëve që mund të ndikojnë në zbutjen e këtyre tensioneve të mundshme? Çfarë dialogu po zhvillohet në nivel formal e jo formal mes serbëve e shqiptarëve në Kosovë e çfarë dialogu mes rusëve e amerikanëve për Kosovë? Për të diskutuar këtë në studio janë Valon Syla, redaktor i politikës në gazetën Express. Leonid Ragozin, gazetar i gazetës Newsweek në Rusi, që më parë ka punuar për seksionin e gjuhës ruse në BBC. Isak Vrguçiç, gazetar dhe menaxher i Kim Radios në Çaglavic, dhe Rob Gullik, që ka punuar në Odën Ekonomike Amerikane dhe organizata të tjera shoqërisë civile në Kosovë, sot funksionon si biznesmen i pavarur amerikan. Në fund të këtij debati do të transmetojmë edhe një film dokumentar që ju ftoj gjithëve ta shikoni, të punuar nga ekipi hulumtues i Birnit ku flitet për atë se si i tejkalojnë problemet e lirisë së lëvizjes të rinj shqiptare serb që jetojnë në zonat e tensionuara në Kosovë. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Në rend par zëtri Rogozin. Rale kam një mësafir në studio që është rus. Andaj mua më duhet në rend par të pyse qka e shtujnë Rusin, cilat janë argumentet e Rusis për me kundërshtu pavarësinë e Kosovës? I think the main argument is in broad terms is international law and the fact that the international law was constructed, created after the Second World War, on the assumption that the borders in the world are more or less drawn and there'll be no more major secessions, and if secessions happen, that it will be an exception, and all the countries, and especially members of the Security Council of the United Nations, should agree on the secession. In the case of Kosovo, the members of the Security Council obviously disagree, and the Russia, who has the right of the veto in the Security Council, does not agree with the secession of Kosovo from Serbia. And this is the main basically disagreement. The United States are saying that if Russia is going to use the veto, then it's possible to go around this veto and proclaim the independence unilaterally. Dhe a do ta përdor Rusia vetëm dhe ku do të luftoj, sa do të luftoj kundër kësaj pavarësie të Kosovës dhe sa është e gatshme të shtyhet me botën perëndimore? I'm pretty certain that Russia is going to use this veto unless the international community is going to persuade the Belgrade authorities to find some solution and sign some kind of treaty with the Kosovo authorities, most probably on the basis of the Akhtisari plan. But otherwise, yes, I think Russia will exercise its right to the veto. But did Russia object to Akhtisari plan in the end of the day, or will it accept it in the field? Russia will accept the Akhtisari plan in case that the Belgrade authorities accept the Akhtisari plan, because Russia is obviously backing Serbia in this negotiations and in this conflict. Before we go on, how important is really Serbia for Russia? How important is it in geostrategic sphere? There is a huge emotional element in the relations between the Serbs and the Russians, and especially now when Russia doesn't have many friends around the world, Serbia and the Serbs as a nation are one of the few friends that we still have around the world. And for many Russians, it will be very sad to lose this friend if the Serbs feel disillusioned about the Russian
Russian position. And of course, Russia helped the Serbs to liberate themselves from the Ottomans in the 19th century. Mm-hmm. And the Serbs stand by Russia on many occasions in both world wars and throughout the 19th and 20th century. And of course, there is a cultural and religious connection. We are mm-hmm. very related nations. We are relatives, basically. Very good that you point out to emotional, religious, cultural element, but is there any element of realpolitik that Russia sees in being friends to Serbia in the sense? How does it translate to Russian internal relations with its own neighbors? I think there is, speaking about the current Russian leadership, there is a huge element of realpolitik. And I'm not sure, and I think it's the same to speak about the Belgrade authorities. They pursue their own interests, and in many ways both the Russians and the Serbs, speaking about the political establishment, are being quite cynical about each other and not quite sincere to each other. Do you see the cynicism? Well, a good example is that context between Russia and the Pristina authorities regarding the possibility of investment in the Kosovo economy. I mean, if when Prime Minister Čeko went to Russia and when Russian companies bid it for the Obilić plant, I guess the Russians who were involved in this, they were acting on the assumption that Kosovo will become independent at some point. And from the point of view of the Serbs in Kosovo, I guess they will see it as a kind of betrayal. Did you follow Arjen Čeko's visit there? How was it accepted there? Do you know if it... how was he received? Well, I think he was received really well. I don't think there was a big any big amount of coverage on the Russian television. It was just mentioned that he came to Moscow and that obviously the issue of the future of Kosovo was being discussed. But there was also mentioned that the possibility of economic cooperation was discussed as well. So I guess this economic cooperation, the possibility of investment for Russia, which invests a lot in the Balkans right now, is something in the bargain. Mm-hmm. Rob, if Kosovo is even attractive to Russia for possible investment, how much is it attractive to Americans? Well, as you know, I've been working on this issue for some time, and now Mimosa Kusari is the executive director of the AmCham, and she's working on this most directly. I'm focusing right now on the travel sector, and there's a lot of interest in Montenegro in particular in the travel industry in the United States, inward investment in Montenegro and Albania. And I think probably most people know that many Russian firms and individuals are investing in Montenegro at the moment as well. And I've been to some of their hotels, and they're fantastic hotels. And we'd like to get some Americans on the ground. I would ask you, is that good or bad that Russians are already taking over the Montenegrin coast? The Japanese almost took over New York back in the early 90s. So it's a little bit, I don't know if I throw everything into that basket, because I don't really know any Americans that have this fear of Russia or Russians. There's a kind of a... sometimes an adversarial relationship, and sometimes they're, I think just, you know, I went to some of the hotels, let's put it this way, I went to some of the hotels, one hotel owned by some Russian investors in Bechici, and it's fantastic. I'll leave it at that, and I think Americans will go there, and they'll have an excellent time, and yeah. What do you think it needs for investors to come to Kosovo in the same way? Well, for one, Kosovo needs to stay out of the headlines. And I know that that issue is, it's a very sensitive period for everybody in the region, frankly, and including the neighbors. I mean, you've got large mountain range between here and the coast. So Podgorica and Tirana's not affected as much as, let's say, Macedonia, especially Western Macedonia, Southern Serbia,
Preševo Valley and northern Montenegro, particularly Kolašin area. And I think also there's some effect right at the moment being felt in Bosnia, what I'm reading in the news. And I would imagine that there's some kind of spillover effect. So I do think there's some risk of spillover. But I've traveled recently as 2 or 3 days ago in the region, and things are calmer here than they are other places, let's put it that way. They just feel more comfortable, more relaxed, more not as tense as, and I think maybe some journalists are probably, I don't know how Leonid feels, but I think probably that was a bit of a surprise. Maybe there, he was led to believe that maybe there was a little more tension in Pristina than... I was expecting, coming here, I was expecting a little bit more tension, especially on this ominous date of 10th of December, yeah. When all the journalists descended on Kosovo and were expecting something to happen, but nothing really happened. Mm-hmm. Yeah. Was there a tendency to actually create the news and make something happen? Because there were more journalists than ever since the war I've seen here. No, I think the reason for journalists to come is that Kosovo is the kind of place that journalists need to visit regularly, and this was the news pack that came up, and that's why all the journalists came here. And although myself and many other journalists, even before coming, we knew that nothing is going to happen, and that despite the rhetorics by the Kosovo authorities, this decision will be postponed and coordinated with the European authorities. So, you as a Russian, what's the perception you're taking back, and what are you writing about Kosovo when you go back? Well, I might say that there's a lot of illusions on both sides, on the Serbian side and on the Albanian side, and a lot of brainwashing going on both sides as well. Mm-hmm. And what are the illusions, and who's doing the brainwashing? Can you tell me? I don't know much how about. Sort of the environment in which people live in terms of information, where information comes from, but just I see the effect what people, especially when they speak about Russian, mm-hmm. about Russia, there is when you ask the Serbs, it almost border on the some people seriously believe that Russia can send troops and support the Serbs in Kosovo, whereas that will not happen. No, that will not happen. This is for a start, it's not possible technically, because Kosovo is surrounded by, or Serbia is surrounded by countries who are members of NATO. It was already a problem during the Kosovo War. Now more countries joined NATO, so there's no way mm-hmm. Russia can send and troops. And then there is no desire to send troops to Kosovo. And what's the illusion you think Albanians have? You told us about the Serb illusion. No, I think the Albanians have an illusion about independence, that independence will solve all the problems, that independence will cure them from the flu, and that independence will build them homes, and that independence will end all the conflicts in Kosovo. It will not. And I think what many Albanians in Kosovo do not realize is that the way international community works, it likes those who are small and weak. And and because of that, international community started to, or Western countries, let's say, not Russia, started to defend Kosovo or Kosovo Albanians during the war. But once Kosovo proclaims independence, all the attention will focus on the Serbs, because they will be small and weak, the Serbs in Kosovo, I mean. Mm-hmm. And I think many Albanians in Kosovo will find themselves quite surprised that the international community is so preoccupied with the Serbs in Mitrovica and other enclaves, mm-hmm. and doesn't really care much about the Albanians. Valona, jemi ne të ajon shqiptart, të me dëvërtet kanë, a do të shohin si që di nëse bashkja në Europare preokupohet me Serb shumë shumë prej tashë të utje, si që të zotë një Rogozin? Qëka është e vërtet nga e që e tha zoti Rogozin është se bashkësia ndërkombëtare ka një simpati të veçantë për viktimin në konflikt. Do thotë ne kemi qenë viktimë dikur, sot nga disa media të mëvon ndërkombëtare shqiptarë shihen edhe si agresor ndaj viktimës sërbe që është në Kosovë.
por për ato qka nuk pajtona me zotin Rogozin është se është një brainwash, ka ndodhë një fshirje ose një formatizim i trurit këtu në Kosovë, këto në lidhe me, du me thonë, pritjet që vinë për rëzve ose për gjonat e tjera, për këtu e kisha me cekë mas pari, do të thëtë qka kemi fitu na për Rusis gjithmonë historikisht, do të thëtë. Na Rusin gjithmonë e kemi shiku si një aliati madhë i Sërbëve, do të thëtë edhe kërë e përmeni që i ka ndimu Sërbëve me ardhë me ishliru kënve Osmanve, ata Osman kemi qenë ne, realisht, shqiptartë, që kemi qenë pëndjekur, në personalisht originën e kom prej nishet, vipe aso jone që dikur, asë edhe të fëtë Rusia në përvojën tonë, së përthëm historinë, përvojën tonë nuk në ka sjellë kurgjë të mirë, andaj nuk do të fëtë që dikush neve në e ka fshi trurin, në athjesht veç kemi majtë pak ma shumë menë, ndërsa soj përket... Ate se qka, po e din qka ka me bo Amerika e Rusia, po sërët e shqiptarët, mujtë që vjojnë, a kanë vishme prit, ka po ngrejnë shtetit nda, kanë qka me bo? Jo, kemi qka me bo, për qka diqka menoj që nuk e kemi arrit. Me bo gjatyre viteve, ajo është ditën ku të shpollu të pavarësia, a kemi mendu se si dhe të funksionalizojnë për shambull shushria Kosovës. A do t'ja më një lirë, dalë në Shkup, ose a do t'jen të lirë biznesmenet të amore në modën për Macedonis, do t'a kime mundësin të ablemë rrimën për Athinas, a nashtë Athina rrimë neve në që se nashtë pallën për arsia dhe nuk bojmë një marveshe para prake me Athin, ose qka do t'ndodhë me gazivodën në veri, a do t'me anallin ujen në gazivodën, apo për logaritim që do t'vim parashutistat Amerikanës dhe Britanezëve pe siguroj kanë gazivodën që me siguru pjesës tjetër Kosovës ujë. Asë popuqës duhet presim të? Mendoj që ishtë dasht me kërku spaku ose ishtë dasht me mendu se si do t'ja usigurojmë që të tarve ne funksionalizimin normal të shëqërisë në ditën kërë shpallët të arësia. Dhe të thëtë edhe një sen tjetër qka ne jemi të logaritë shumë, me ndoj që nuk jemi edhe asofër, është Macedonia e cila vepran me inercion përshka këtë shqiptarve që jetojnë atje. Do të qeveria Macedonia atje për një loj kërsnimi, se në rast mos të ndihmës Kosovës mundodhë diqka një shpërthim i ri shqiptarve në Macedonia atje. Mirë për na e dim fort mirë edhe viti 1999, kur qindra mira refugjat jënë ndalë para kufinit Macedonisë, që i nakon shumë zërt madhë, edhe Macedonia nuk i ka qelë dyrt pa thirë diplomat amerikan telefon edhe me bo presion. Para që kanë krizë e njëjtë nuk mund vjetë, apo jo? Po, qka po du me thonënë, është në qëtë se ne kime qenë në qatë në zërë, edhe Macedonia nuk në kanë ndihmu. Atëhere, qka dhe të ashtynë të Macedonin të në ndihmoj neve sërë, në një situatë ku na jemi ma të relaksumë, dhe të që jemi mo në status të refugjatit. Po këthejmë të situata si është në teren, Zoti Vogurçit, në basë kontakti që i keni me audiencën e Kim Radio, që është atmosfera momentalin që aglavitës e Grasanicës? Që fa brejnë nga ka njerës lidhur me këtë situatën që po vijen, mujtë që vijen? Pa, situacija ovako među narodom je prilično, da kažem, napeta bila, naročito do 10. decembra. O tome smo pričali sa ostalim učesnicima pre emisije i oni se slažu, dakle, iz njihovog iskustva da je to bilo prilično napeto do tog dana, kao šta će biti 10. ili nakon 10. da li će izveštaj trojke da promeni nešto i da li će da dođe do nekog proglašenja nezavisnosti, da li će da bude situacija opasnija, da kažem, na neki način da ljudi dođu u neku opasnost, dakle da to proslavljanje nezavisnosti se pretvori u neku vrstu agresije prema Srbima. Dakle, to je, da kažem, jedina stvar oko koje su
ljudi ovako faktički zabrinuti. Jer sad postoje i tu ostale stvari koje su uglavnom naduvavane od strane beogradskih medija, ne svih, ali onih zvaničnih. Tako da, da kažem, dosta se spekulisalo o tome da li će ljudi da se pokrenu, da napuste Kosovo i tako. I mi smo tu radili neke istraživanje, mislim da, da je pre svega to jedno neetičko pitanje, jer treba pitati vladu u Prištini šta će ona uraditi u slučaju da se Srbija odluče da napuste Kosovo. Dakle, koja će... Verujem da će to biti pažnja. A to pitanje je postavljaju od svi novinara strane koji su došli sad. Svi su hteli to da znaju. A šta misliš? Mislim, šta bi im ti rekao ako su oni došli po Gračanicu i Čaglavicu ovih dana i svi su pitali šta ćete uraditi taj dan kad Albanci deklarišu nezavisnost? Je li to još ne etično ako svi su pitali to tog dana desetog? Pa to što su svi pitali, to ne skida etičnost da. Tog pitanja. Ali potpuno mi je jasno da ljude to zanima. Dakle, fokus se usmerava nekako na Srbe. Dakle, šta će oni uraditi? Jer zapravo pitanje je da li će Srbi koji žele da osnovno žive na Kosovu složiti se sa tim da je Kosovo nezavisno. To je otprilike glavno pitanje. Dakle, ali, osim pitanja sigurnosti. Dakle, vi ste rekli da u stvari pitanje je da li će vlada Kosova nešto uraditi da ubeđuje da život neće biti riskantnije u nezavisno Kosovo. Jel ti vidiš neke signs da to postoji od vlade Kosova ili ne u ovom momentu? Pa trenutno ne vidim znake ni vlade Kosova jer to se još uvijek nije oformilo. Sada je neki vakum, stari saziv parlamenta se ne sastaje, novi još se nije oformio, tako da plašim se na neki način i tog, mada taj vakum možda i doprinosi nečemu. Recimo sad nemate parlament koji bi mogao da proglasi nezavisnost, dakle čeka se da se oformi parlament da bi to mogao da uradi, neko drugi to ne bi mogao da uradi umjesto parlamenta. A šta kažete o tome što je rekao gospodin Ragozin da postoji za albanske i srpske strane nekakav brainwashing o tome šta očekuju od međunarodne zajednice ili Rusije ili Amerike? Je li istina da srpska zajednica bi očekavala od Rusije da pošalje trupe ovde? Ne, to sam prvi put čuo sada. Ovo, naravno, mislim da se ta očekivanja svode više na sferu političke podrške i tu se ne bi složio ni sa Valjonom ni sa Leonidom. Dakle, postoji tu neka religijska, kulturološka veza, plemenska, da kažem, ali mislim da neke dublje političke, čak ni istorijski, ne postoji. Dakle, duža je istorija prijateljstva srpsko-američkog nego srpsko-ruskog. Znači, sa Rusima smo imali neke periode značajnog neslaganja, dok sa Amerikom zaista nismo. Dakle, čak i za vreme drugog rata to je bilo više podrška, da kažem, tim tradicionalnim jugoslovenskim starim snagama, a nakon toga i ovim novim koji su došli. A sa Rusima smo imali period zamrznutih odnosa, tako da smo više u to vrijeme koketirali sa Amerikancima nego sa Rusima. Tako da mislim da kada pitate ljude, Srbe, ovako iskreno će reći, pa znali su ti Rusi dosta puta da nam okrenu leđa i tako, mislim u principu nismo imali nešto naročito dobro od njih. Valjan Podometonička? Apo pajtuš? Jemno pajtuna, na të resht, po përme shpjegu ma mirë, mardonje në Rusë Sërbe, tash po flasë për prizë në si shqiptarë që shëshërë në atje. Në shtë më lejohet. Dë mendime tradicionale politike eksistojnë në Serbi. Njona ka qenë properendimor edhe mendimi i shumnicës sërbe, dhe të tje radikalve, i ish SPS-it, i partive konservatore, jënë totalisht pro-ruse.
dhe të lidhet historikisht, varësisht se kush ka fitu në Serbi, atëra ka shkëput lidhen me Rusë. Për shumë, luftën e dytë botënore, në që si kujtohet, partizantë ngojnë për me hinë Beograd para Rusëve, se e kam posë frikën që po hynë Rusia në Beograd para partizanëve që kanë qenë Serbë, edhe po botë Beogradi, si kur që shka ndodhë me Bugari, si kur që shka ndodhë me këto venër që sëtë, Atëri sa ku ka drejtë që me thonë që nëse kanë një partizan të fortë, ata kanë qenë pro u stërbë. Këtë shembol për përvemi se stërbë në një moment din me trahtu Rusinë për Evropë. Në të të vjen një moment ku stërbë e harrojnë Rusinë, lidhët kristore, religioze, e shikojnë interesin, ekonomin, edhe sëtë menoj që një pjesë e modhe politikës në Beograd e shë Evropën si alternativë, e din që Kosova është të hoptë, edhe dim bindjen e Rusëve që jënë kundraj një integrimi sërbë në bashkimin evropian. Dhe tëtë, kër të vjen puna me folë për integrimin evropian, ose mi pytë sërbë, a jënë me Evropë, a jënë për integrim në Evropë, a jënë për një farloj mitësie me sërbisi, kërështë sërbë dhe ta zgjidhen Evropën para Rusisë, sepse është pjesë ma natërshë. Zotë Mirë Kozin, a është e vërtet? Is it true? I've never heard any Russian official to state that Russia is against Serbia entering the European Union, and no Russian official have ever stated of any country in Europe that it is against the entrance of this country in the European Union. It's different about NATO. But is Russia stopping Serbia somehow deciding for or against European? Is it helping Serbia to be against European Union? Can it be put like this? Well, I think it is Russia, the current Russian leadership is creating false illusions among the part of the Serbian political establishment that the Albanian colleague has mentioned. And indeed, when I spoke to this kind of people from the Serbian Radical Party, there are some really wild expectations among them about what Putin and the Russian government can do and should do. Do you believe Kosovo is a precedent for all these problematic provinces in the vicinity of Russia? Well, the Russian government is trying to present it this way, but I don't think the Kosovo precedent about which much has been said, I don't think is going to work really, because the algorithm, the way it works with independence, is that if a breakaway state, a breakaway country wants to get independent, it needs to rally behind this slogan of independence, many countries, needs to be supported by many countries. In case of Kosovo, it does work. Kosovo has a big chance to rally the support of most European countries, of the United States, most of the Muslim world. So once this coordinated declaration of independence happens, immediately several dozen countries will recognize Kosovo as an independent state, whatever Russia thinks about it. On the other hand, if Abkhazia or South Ossetia proclaim independence now, then it is probably only Russia, Belarus and Venezuela, just to do something nasty to the United States, who will support Russia, and with the help of three countries, Abkhazia or South Ossetia are not going to do fine, nothing will change for them because of this independence. So I don't think this threat is going to work. I think what is important for the Russian leadership now is to save face in the game that is bound to lose. To save face. How will Russia save face in the months to come? What do you think will it do? I think to save face, Russia is going to veto the decision on Kosovo, and Russia, to save face domestically, I mean, for the electorate of Mr. Putin and the main party in Russia now, the United Russia. I think Russia will, for a while, for some years, Russia will be blocking the entrance of Kosovo to international organizations such as the United Nations and OSCE, but Russia is, on the other hand, Russia is risking to create this kind of thinking whereby
Like many people, many countries, or many politicians suggest that the Security Council be made larger, and so that to dissolve the Russian vote, make it not so important. So, I mean, I think this kind of policy will eventually make Russia more isolated. So it will be a balancing act for the Russians. How long will it take? Did it take Russia to even admit other countries' independence in former Yugoslavia? Do you know? Well, I mean, Russia, of course, was coordinating its actions with Serbia in many ways. So, like in case of Croatia, I think it took 5 or 7 years for Russia to recognize the Croatia, but I think it was coordinated with Serbia. Mm-hmm. Rob, what do you think will happen in the next, what is important for the next months to come for basically the field? I think the scenario that everybody's painting is going to actually happen, kind of like whether anybody likes it or not. Obviously, with a favorable opinion coming down for people from Kosovo, and maybe it's not going to be viewed so well in Belgrade. I don't think that may be an understatement. I don't think that the whole region is going to explode into violence again. I mean, I just don't see this happening, especially because of the presence of international forces, not just that, but there are other issues as well, as you pointed out. Do you see a threat from what Mr. Voguči said about how will the Albanians behave on that day and whether their aggressiveness will rise or not? What do you think? I think that's Albanians and Serbs, what will happen? What is preparations? I don't see that happening. It's not Albanians becoming more aggressive? Yes, the worry of the Serbs on that day. What is your feeling? There's a possibility that, you know, in localized situations, it's definitely, you know, a possibility. Mm-hmm. It's always been a possibility in Kosovo. So, I mean, but I just don't see it happening widespread, and I think it's but that being said, I do think it's the ethnic Albanian community's responsibility, or kind of largely has to kind of step up and demonstrate that, so their Serbian neighbors feel more comfortable, because I know a lot of Serbs who are literally all of their neighbors are Albanian, Kosovo Albanian, and they don't have a lot of opportunity to interact. And so I think that the host population's responsibility to kind of step up and make sure that their neighbors feel more comfortable. I don't, you know. Vajdan, ako li dihmo prvo kup? Da, međutim, ja ne mislim da nešto kao 17. mart 2004. može da se ponovi. Da. To je, mislim, prilično isključeno i KFOR i policija su prilično spremni da reaguju u takvim slučajima, ali izolovani incident, jedan, dva, nije važno, čuje se o tome, ljudi, a s obzirom da je povezano sa tim, ljudi bi bili uznemireni. Në Kosovë jetojnë dy lloj serb, jetojnë dy lloj shumicë, do të thotë dy tipe. Një tip që s'ka ku shkon. Do të thotë një tip i serbëve fshatar që janë mosh dhe nuk ka ku shkon. Dhe është tipi tjetër që është integru në një formë ose tjetër. Ose është integru mbrana komunitetit serb, për shembull në Shtërpce punën me turizëm, ose në Graçanit punën me media, ose është i lidhur me ndonjë institucion në Serbi që shërben këtu në kuptimin e punës tyne. Do të thotë ata që kanë lyp stabilitet, ata që kanë lyp supersiguri, që e kanë lyp atë kohën e Serbisë në Kosovë, do të thotë ata veç janë bardhë për Kosovës. Kjo është elementi i parë. E dyta, shqiptarët luftën për pavarësi jënë të zhvillu duke i ju jetë sa më shumë drejta sërbëve. Tëtë, na kemi kuptu këto mas 17 marsit. Po, ajo ka të regu se na dimu provoku për një incidenti në veri për shambull, edhe me ju këthy e në kjavave. A beson që do ndohë kjo? Jo, kjo nuk mund ndohë, për arsye se
është bo një punë modhë, dhe të kur vetë njerëzit e ushtrisë. Mos të harëm, visë një sen, me para 17 morsit, nuk ka pos shqiptar që ka dalë dhe ka thonë, më nëse nuk bënë, ose që ka, i ka mbrojt publikisht sërbë, me thonë, sërbë duhet që sigurojmë siguri. Ma 17 morsit kanë qenë detyrum shumica, dhe të përve këtë krohët luftës, kanë dalë kanë thonë, ka dalë se sërbë qenë qytetarë të Kosovës duhet të mbrojmë. Dhe tëtë, sëtë egzistën një qëtër frymë e politikës. Decentralizimi është dhurat për sëtë, ajë kur fillon të implementohet. Ose, hajde që pekëshyrim në zgjedhjet e fundit, është rasti me 31 vota. Dhe tëtë, 31 vota i kanë vyë një deputeti sërbë, një kandidati sërbë për me u botë deputet. Dhe tëtë, kanë zëma një venë në botë, që me 31 vota mund është me hymë parlament. Edhe aji qmimi është veç duesh me konë sërbë. Dhe tëtë, në që se na kena zbrit derin që të pëdë, atëhere, qka do të nashtë të neve tash me morë një hapë ma ekstrem. Rosti individuale, ajo do të tëtë së në përgjigjë në ato se... A prej që ka me pasë? Pa jo, nuk presë. Nuk presë. Da, u redu, ali dobro je to 31 glas da se uđe u parlament, ali šta je onda sa tom vladom? Mislim, zašto ni jedna vlada praktično od početka se nije ozbiljno bavila Srbima na Kosovu? Dakle, zašto nismo imali nekog ministra ili premijera da dođe u Gračanicu i da kaže, ljudi, izvolite šta vam treba, recimo, vidim, trotoar nije dobar, hajde da napravimo trotoar od para iz budžeta. Mislim, možda bi neko vikao na njega, možda bi ga gađali jajima i ne znam, ali politika nije jedan prijatan posao, dakle trebaš da očekuješ i negativne reakcije. Ali trebaš li da imaš jedan pristup aktivniji, naročito pristup Prištine Srbima na Kosovu je vrlo važna stvar, jer kako Srbi dosete Prištinu kao glavni grad ako se Priština... Tek toliko brina manjinova kaže, dobro, 31 glas, ajde uđite vi u parlament i onako, šta znači taj jedan srpski poslanik tu, ako on glasa za nešto, svi drugi protiv, mislim, to nema nikakvog političkog uticaja. Dakle, ono što treba, to je da se albanski deo vlasti pozabavi pitanjem Srba ozbiljnije. Dakle, pokrovice. Kak se Srb tur nuk kam pranu, a sad, do tëp, a sëtë nuk pranojnë me qenë pjesë konstruktive. Hadë që përgjikojmë për cëve dusë periud. Sërbë me disë meje, edhe një sërbë në Beograd, e zgjedhën një sërbë në Beograd, edhe ngujnë ato para meje 7.000. Dhe tëtë, pa morë parasysh qka është oferta jonë. Pa morë parasysh qka është oferta e qeveri shqiptare. Pjesë morën zgjedhën nuk morën. Nuk keni morën. A e ko e ponudë vlade? Po, ju duhni me zgjerë njerën i cilë ju përpacen juve në Kosovë e ju në Beograd. Dhe tëtë, ju duhni me zgjerë një sërbë që hymë parlament dhe të bërtet në amën tërë, i cilë i hynë institucionet të ashtën të doonë. Zëndim, jasnë, treba da zastupa Agim Čeku, a ne, ili Hašim Tači sad, koji će biti vjerojatno sledeći premijer, a ne jedan sërbin koji uđe tamo. Po, jo, se qështja, mu po ma mërë mene se sërbë jenë të interesu në Beogradin, me ndëgju ma shumë se me zgjerë trotoarin. Just wanted to ask one question to Valon. Can somebody explain? I was asking it to many politicians here in Kosovo, and I asked this question to Hashim Tachi today. Why in 8 years of independence the authorities in Pristina, the Kosovo authorities, did not manage to create a single ally in the Serbian camp, to find a single politician who they can call an ally. Like, for instance, in case of Russia and other countries breaking away from Russia, from the Soviet Union, there is huge Russian minority in Estonia, Latvia and Lithuania, and some of this Russian minority is pro-Russian, but the large part of the Russian minority in Estonia is pro-Estonian, they support Tallinn, they support Estonia in much, and they consider Estonia as their country. Why it didn't happen in Kosovo? Okay. Why I couldn't find a single Serb who can be called an ally of the Prishtine government? Okay, në Kosovë, të Serb, po edhe në Shqiptarë kemi mjaft dogma, po të Serb është e kriju me një dogmë, e cila në rast
se bashkëpunën direkt ose punën me një shqiptar, sikur shqiptar ose sikur kosovar ose pa marë parasysh, konsiderohesh si një lloj qytetari i ndershëm, i kemi thonë na përpara, që do të thotë diçka trahti e lehtë ose lojalist ndaj atyre armiqve tonë. Kjo është arsyeja numër 1. Now, I do understand this really well. But take the example of Chechnya. It was a terrible war, probably more terrible than here in Kosovo. Terrible atrocities committed by both sides. But there is no. Russia found an ally in Chechnya, right? Russia found an ally in Chechnya, but also the Chechens were fighting allies in Moscow and in Russia. The Chechens were fighting people supporting in Moscow. Why the Kosovo Authority did not manage to find a single ally among the Serbs in 8 years of de facto independence? Maybe the Kosovo authorities are just not so attractive. A ka mund të kan do decentralizimin e shamës. Është një lloj aleate, po është zgjedhje, mendoj që është zgjedhje e keqe. Komuniteti serb nuk ka respekt për atnjëri. Nuk ka respekt për Oliver Ivanovićin. Po Oliver Ivanović e din fort mirë se nëse kyçet në institucione ai e humbat respekt, që të marr shembullin e Gorazdecit. Një grup pe 22 Serbe ka do një zgjede, ka do është me u kysh në shëshni edhe me u kysh në institucione, edhe ka do një me votu, një pjesë e Serbe tjerë që nuk ka do një me votu, pjesëtarë të partisë radikale, këta që kanë votu kanë qenë pjesëtarë të partisë DES, të tradicit, po, e përpilojnë një dokument ku 21 vetë në dukën, ose për të një votus nuk më kujtuhën, i shpollën persona non grata me emra që ja u rrezikojnë realisht sigurinë aty në njerëzve. Do të thotë, na flasim për sigurinë e sërbëve, por në momentin kur vjen sërbi mu kyqë, do të thotë mu bo pjesë e sistemit, atëre ati i rrezikohet siguria pe anës tjetër, pe anës dhe vetë. Kështu që shkrirja e sërbëve e shqiptarëve nuk mund ndodhë pa ndodhë në garanci. E që e garanci që shqiptarët përshohen, e së dita ditës ndoshta e refuzojnë, për e kuptojnë është pavarësia. Do të të nasë s'kena pranu më morë me sërbë, se se kena ditë që andojnë me neve nesër. Na të shpedim që ka do të dojnë nesër, na të shpullusim sërbë, për thënë hajde, për punojnë për ndreshën dhe shka bashkë. This sounds as if in other conflicts, or in the conflicts that I mentioned, there were no threats, people were not called traitors for cooperating with the other side. It was as dangerous, but there were brave people who went to the other side and worked together and reconciled together. Are there such brave people in Pristina? Pri anës shqiptare, from the Albanians. Yeah, well, from Serbian side as well. A kanë, ima hrabri ljudi koji bi kooperirali sa kosovskom vladom ili ne treba hrabri? Naravno, međutim tu bi se složio sa Valjonom. Dakle, Prištini ne treba jedan lojalan Srbin koji bi sarađivao sa vlastima u Prištini. To nije put da se reše srpsko-albanski problemi na Kosovo. Ali šta ako oni nelojalni Srbi neće da rade sa kosovskom vladom zbog toga što će da dobiju i agresivnost od one radikalne strane? Jel ima to, jel ima neki način da se nađe, a da nije, da je lojalan neko i da radi sa Albancima i da je lojalan za Srbe? Jel postoji to mogućnost? Postoji taj način, a to je pravna država. Dakle, da se ljudi koji prete, koji fizički napadaju, koji prave i objavljuju spiskove, znači imali smo mi spiskove u albanskoj štampi Srba koji su nepodobni i tako da. Imate taj uticaj medija koji je vrlo negativan. Če šamo bi malo, ona je dira ostavim për cilën duflet, një gazet e ka pos shkrimin që i ka rreziku disa Srb, dhe tëtë që kanë qenë atat lidhën me sistemin e kadu me sa në kështu, po ne kemi qenë në këshillën e medjave, press council,
për çka kryeredaktor ju Berat Buzhone ka jap dërheqje pikrisht për shkak të këtij rasti ku sërbët janë kërcënuar me gazeta. Do të thotë ka pasur raste ku shqiptarët marrin janë të vogla, tu e kisha bënë krahasim, ku shqiptarët marrin hapa për me modernizu edhe me liberalizu edhe shëshnin tonë, se të nako shumë probleme. Ali në krajnë shtave za shtampu nije našao da je to loše što je bilo objavljeno. Për këtë arsye na kena jabë dërheqje, gazeta jonë ka jabë dërheqje, do të thëtë nuk është më pjesë e presë kancëm. Ne jeme vetë nga gazetë ku e kemi qitë një sërbe të rohën balinë. Edhe neve na kam shohë. Ne kažem da se ne događa na polju medija ništa na Kosovu, ali ima još mnogo toga da se uradi. Ose, pëmorim shambullin tjetër, ka ona e Srbis, për shambull, ta e kanë Natasha Kandisin, e kanë partin liberalin Srbis, që ata luftojnë, dhe për shambull, partia liberalin është shumë konstruktive në kuptimin me ne, po të Natash që kjo frimë problem. Apo kuptar. Ne kemi posë vetën sërojnë një vitin 1999, kur dele dhe shkru, nëse deklaran, se përndodhen akte fashiste të me dhune që përbohët ndaj minoritetet. Ajo konë gëtëzim superi marë, vitin 1999. Dhe të thëtë, kjo mas vitit 1999, derin vitin 2004 e ka posë një ranje. Shqiptarët nuk jenë marë fërtë me këtë punë. Ka qenë e gjallë në ta shë ka ndisin ato. Po, ku jena na, ku shqiptarët e ka një përparësi është që na bënen media, tash, nuk i shkrujmë sërbët me emër ofendu që këta e shkrujmë media në Beograd, për shamë të shqiptarë në gazetë, në vështi, e kishë të shkrujmë. Dhe tëtë, këta nuk e kanë ka përsy që atë pjesën e vjetët. Dhe tëtë, shështinja shqiptare edhe sërbe është leqe, dhe tëtë një pjesë është reformu, është liberalizu, një pjesë ka me konservative edhe mbyllën. Une, pas jemi ka fundi emisionit dhe se kemi shumë shpesh rrugozinin, zëtë një rrugozinin, këtos 2 milion pashku me ju pytë, se qa mujnë me bo shqiptarët me zbut pak Rusin, qka blot me bo me shti Rusin pak më pëllqyre dhe me shti mësë me bloku qasë shumë Kosovën, asë në Kovit bashkume, asë në OSBE, asë në institucione tjera ndërkomtare, që është mi ashe shumë pak Rusis, zëtë një rëgozim? I don't think the Albanians here in Kosovo should be preoccupied too much with the Russian position because the independence will happen no matter what the Russian leadership says. And much of what the Russian leadership says is for domestic consumption. So many of the things that Mr. Putin says and Mr. Lavrov said, I think in a way the Albanians should not take it personally. I guess offers of investment will be extremely attractive for Russians. I guess about 70% of what the Russian authorities are thinking about is economy, not so much politics. So there was a Russian offer to buy Obilich and the Russians were turned down. It didn't help to improve relations between Kosovo and Russia because the Russians could potentially bring good money into Kosovo. So if an investment is given to Russia, they'll be milder, you think? I don't know, I cannot speak for the Russian government. No, but what's your impression? Will it help? I think it will be, it will certainly help in a way. And especially if Russians will be able to say that by creating this new jobs in the region, some of the jobs, or many of the jobs, will go to the Serbian minority. And Rob, finally, what could Kosovars do in the following months to attract the field where you're at, the tourism business, or when will it come? Are we just dreaming? I think there's a lot of great work. In fact, I just met Monday with the Minister of Tourism in Albania, as I said. And, we're looking to Kosovar business people to take the lead on this and reaching out both to the Belgrade business community
and also to the Tirana business community, but also I've been impressed just by the resourcefulness and enterprising nature of just it's the character of business people in Kosovo. They're real. They pursue opportunities better than anybody I've ever really encountered, and I think that's. But will the investors really come to Kosovo? I think they will. It's just going to take some time, and again, I think stability doesn't hurt. And I think, but that's coming. It's coming slowly but surely. But I think just continue to step up and represent yourself in the region. I think that's really critical, and I think Kosovo is going to do fine. And if you know a Russian investor interested in the energy and sector, let's put our pupil together, and we'll talk about a Russian-American investment. That would be interesting in Kosovo. To see. That'd be that very, be interesting, very interesting to see. Faleminderit për kaq kishim kohë këtu në studio, ndërsa tash I lë me pa me të vërtet si është situata në teren me dokumentarin e punuar nga Krenar Gashi dhe Krenare Maloku nga Birni. Natën e mirë. Altrina Behrami zgjohet në orën 6 për të shkuar në Shkodër. Ajo banon në pjesën veriore të Mitrovicës të banuar me serb. Në çdo ditë, ose në këmbë, për në pjesën jugore, në shkollën e mesme të mjekësisë, ku vjen mësimi. Rrugtimi I saj është një dozë ditore frikës. Përderisa shkon në shkollë, Altrina përmbahet nga të folurit, sepse një fjalë e vetme në gjuhën shqipe, pasaj mund t'i kushtoj shumë. Kur kalon urën, bilumin I bërë dhe arrin të pjesa e qytetit e banuar me shqiptar, Altrina ndjehet më mirë. Kur ta ngalosh valla rrugën, urën je ma e sigurt ndjehesh më viva, kre ndryshe. Pol sa dush, pon sa dush. Ja, jo, jen, dva, a, u bënë s'ki znam, donetë. Antonio Vanovic jeton në veri të Mitrovicës. A I adhuron sportet ekstreme dhe muzikën dhe. I lindur në pjesën jugore të qytetit, Antoni, që tani është 19 vjeç, është shpërngulur për në veri në vitin 1999 dhe prej atëherë nuk është kthyer më asnjëherë në jug. Jedino në mostë e severni deo, od severne Mitrovice pa në Agone, dok ku južni deo, znači neko ti ne garantuje bezbednost I jednostavno imaš granicu dok li smeš da ideš. Označena ti je granica, granica su oba mosta. Për më shumë, Antoni nuk ka vizituar asë njëherë pjesët e tjera të Kosovës, pos pjesës në veri të lumi tibër. Ja, nisim bio nigde në Kosovë I Arona, ipak nije toliko garantovana bezbednost. Znači, ja albanski znam do nekde, znači razumem, ali da pričam to nije on, ne pričam nešto najbolje. I sad, na primjer, da mi izleti neki reći na srpskom, znači to bi moglo da dođe do konflikta, jer ima svakakvih ljudi, većinom su to neki seljaci, da kažemo jednostavno tako.
žargonski da se izrazim, nisu to urbani ljudi. Antonio është pesimist se gjë rat mund të ndryshojë. Masar Zasela është rritur në veri të Mitrovicës. Tash, a i jeton në pjesën jugore, me që shtëpia e tij është zgjedhur gjatë luftës. Qatëherë, Masari, 20 vjeçar, ka mundur të shohë shtëpinë e tij vetëm nga distanca. Çato kam çato që si sala ta kuqe, është ofë në garazh dhe ja. Edhe çato nga garazh dhe së shpia me në herë. Masari të regonë se si ka dashur të shkoj në shtëpi, të pak të më për i parë gërmavat. Edhe në parë kënë në kuaj, në shpe, në kuaj me një shëkamen, edhe i nga shku me kërë. Qatë, do në tonë, shumë djenë e kjesët, po shkëm djenë e shpe, nësë me mujtë me shdryp, nësë me gëtë zonë, prej sëllëm, do në tonë, me shdryp, a e është diska, në djenë shumë, së përdi që shme ta përshku, do në tonë, kështë ka shpinë në tona, edhe që në djenë e ka, veçaj dhe me ta shpjegu, e në qatë qanë e ka. Në më kohën zdi së arë, do në tonë, mire në fundi që në kohën, në e nga shku dherët e shpia, dhe më thonë, kom. Po njerë e qatë shumë që po të rëlloj, kjo përshki ke shpinë e vete, se qatë lagje, kjo e kom në shpinë, dhe më thonë të shkolla medicinas, aty po jetë eshin rrujët e urës, se aje në gjike shumë mirë. Dhe më thonë, qatë në djenë, po së po ditë më qëshme ta kushtu, dy kom po të prejshen. Vladimir Savić ka ikur nga Kosova në vitin 1999. Pra si që ka përfunduar shkollimin në Krushevac të Serbis, a i është këthyre në fshatin e titë lindjes, në Belopolje të Pejes. Këthimi nuk ishte hapje perspektivave për Vladimirin, 22 vjeqar. Kad sam se vratio ovde, nisam zatekao jednu, kako da kažem, strukturu ili mogućnost za sebe ili da vidim nekoga sa strane da može nešto da odradi u tom pravcu. Nisam iskreno, govoreći, nisam imao neku mogućnost da nastavim ovde školovanje. To je možda bilo ono iz ugla kad pogledam sa strane, neki idu u Mitrovicu ili idu za Srbiju i više se ne vraćaju, ali školovanje je baš ono na Kosovu teško izvodilo. Bashkim Aliu nuk e di ende nëse do të mund të vazhdoj shkollimin. A i jeton në fshatin Seraj, të komunës e Leposavicit, fshat kjo shqiptar i rrethuar me fshatra serbe. Shkolla e ti ma e afërt është në Mitrovic, dhe a i nuk mund të lëviz lëshën për atje. Këto tri fshatra jenë blokume vetëm serb, edhe atje dhe më rëtu dy e ditje s'kam me qam me rëthue, dhe me gjithë më shu e me shku në shkollë, me gjithë s'kam me qam me shku. Për kunder dëshirës së mave, bashkimit mund t'i ndodhë të ndërpres shkollimin. Po, më kam në qëtë me shku në kjoj shkollë në fakultetin e krej, pas s'kam mundësi, s'mona. Hakim Mehmeti jeton në lagje o kodra minatorve në veri të Mitrovicës. Banoret e pak të kësaj lagjeje janë të limituar në lëvizjet e tyre për në pjesën jugore të qytetit të banuar me shqiptarë. Lëvizja vetë me tyre, bëhet për mes një autobusi i cili nuk qarkullon shpesh. Hakiu të regon për problemet e përditshme të të rinjive në këto lagje. Êshtë shumë problematike. Autobusi i parë të vënërari fillon në ora 7. 7 njëse pikturit me mjetë dhe me mësuse, cilë ti merë këto, dhe vjenë 7.15 dhe i në kodën. 7.15, që fësa i në zëmës, së mundë të pinzonë, më qurë, se dhe gjume 7.15, 7.20, autobus nuk ka dhe hupë nësime. Rritë e Mitrovicës veriut dolin veç më nëna orarit, në më thonë, deri në orat 6 mëronje. Mas orës 6 mëronje, s'kan ku shkojnë mesin në dushelën. Ja.
Slobodan Lazić, nuk e ka vizituar kur qytetin e tij të lindjes Vushtrinë. Megjithatë, ai thotë që nuk ka frikë të reviz. Meni to ne predstavlja nikakav problem, samo da imam auto i to je to. Mogu da odem gdje god hoću. Nemam nikakav strah. Možda malo, ali na sve se to zaboravi kad voliš negdje da odeš. Shëndjenjë e keqe, domethënë, me kon vend tonë refugjat, kur ti shpin domethënë ki Mitrovica, me kon refugjat, mos me mujt me shmu shpitona. Gjithse jeton në një vend të vogël dhe të izoluar, Vladimir i thot që nuk ka pengesa në lëvizje. Pa shtu slobode ti që zavisi kako se uzme. Tako se čovek osjeća. Ja lično iz mog ugla gledanja je uzimam cijelu situaciju kao koliko uzimaš slobodu u svoje ruke. Da li je dovoljno koristiš, da li si spreman da se boriš, da jednostavno sam svoju slobodu tražiš, da je stvaraš. Jer ti nikad, svestan sam toga da ti niko ne može doneti slobodu na tanjiru i servirati ti je, dati je, reći ej, evo ti sloboda, sad idi slobodno je sve. Moraš biti borac, moraš sam sebi krčiti put. Od problemi si tri to. Shpesh her. Nuk e diš kash muzika, to muzika të reja, okej. Okay. I shojnë televizor. Po, kafiqi, me dolë mamje natën, mas ores gjartë, ata që 8 vjetë nuk e kam prejtu. Ashtë një mkati ma. Tash, onë e shka me shku në drejshpe, se shesha shpinë teme, kisha më përshtu dhe me një shpinë teme, edhe pësa është e kaldë, me po shpinë teme, ata më vëshën më shko poshtë, se zgodzeshën më pojë shqepnë me thonë. Përshën, onë e këmë për vetën, më pojë me ata shukë tërqeshtë. Me këmë vend tonë, edhe më gëzohë me po shqepnë me thonë, ajo është qëka e papërshkushme. Problemi kod samih ljudi. Ljudi jednostavno u svojoj glavi stvaraju negativne slike, slušajući možda neke televizije, neke medije, nebitno. Stvaraju u sebi jednostavno takvu sliku da je jednostavno teško, da se ne može. Dok kod mene to je sasvim nekako drugačije. Ja jednostavno situaciju postavljam, krećem od samog sebe. Jednostavno, ako nikome nikada nisam učinio ništa nažao, smatram da ni meni ne treba niko tako nešto da uradi. Osjećam se slobodno u svakom smislu, u svakom pokretu, gde god krenem. Ne osjećam se kao zatočenik sredine ili... Kako ti marit maksimum i fleksibilitet? Dhe sa, dhe në moshe 22 vjeqare, përpondon ajo mundësia për në arritin fleksibilitet. Kërkesat e Kaltrinës janë minimale. Ajo vetëm dëshiron të ketë jetë të ngjashme me shoqet e saj. Shumë tash, kur duna me dojnë me shoqe, a diçka kur smoj, one, pa mu të kështë apo të shpina ne, më kno që bon, si shoqe tjera, në manë, koncert. Znači, ljudima se nameće mišljenje, znači, jednostavno da ljudi mogu to, znači, da prevaziđu, ali to ne mogu da prevaziđu, jer nekom je, na primjer, ubijen brat, nekom je zapaljen na kući i onda mržnja se stvari. Sad on ne ide direktno na tu mržnju, nego prenosi, na primjer, svom detetu, njegove dete će da prenosi njegovom detetu i tako to. Stalno će da se vrti u krug. Pa najveće prepreke su sami ljudi, same glave. Usijane glave koje jednostavno neće da popuste, neće da priznaju da život mora i dalje da teče, da ide. A da se on će na munem me boje, me je tu e krejt. Pa nas munem me je tu baš čuške na tu da nas on para ljuste se. Jem do sene tjela, do shkoci tjela, për shambu, kër do antar familje s'ma kanë myt, shokër ma në gushtjetë s'ma kanë myt,
nuk muna me kone në gjithë njëjt me ta. Edhe pse nashta, kur jam puna, dhët me kone, por nuk muna me kone gjithë njëjt që shumë kone. Por a ka zgjidhje për këto probleme? Vladimiri thot se duhet shikuar drejtardhmes. Možda malo više kad bi se okrenuli ka životu nekom boljem, ka nekoj budućnosti, možda bi u tom pravcu negde našli svoje mesto, našli sebe. Gjatë gjirimit, Antoni për her të par kaloi urën bilunin Iber për të pirë një kafe me ekipin ton në pjesën jugore të qytetit. Ai mahnitej me ndryshimet që kishin ndodhur gjatë 9 vjetëve në këtë pjesë. Ani pse ka jetuar në një distancë të vogël ajrore nga ky vend. Ovo i moj prvi put na që posle 9 godina da sam došao u ovaj deo. Strange. Ne znam, pa čudno mi je sve, znaš ono. Jevi ga, nisi bio tu, znači 9 godina i onda dođeš i sve ti je čudno, nepoznato i tako. A? Dobro, kako je bilo? I čevojnost. Pa za zgrada. Kurban Bayram është një fest miqësor. Edhe për këtë Bayram, unë kam di obligim si dhëndri i Kosovës Amerikan me bëhet një art miqësor për Rusinë. Vendosa të mos sakrifikoj një kingji, por me sakrifikoj një baklav, shumë e madhë me 150 vo. Për para kemi pas një luft ftoft me Rusinë. Edhe ndoshtë tash, mund të bëjmë një pace ftoft. Ne e kemi një dhurat me sijo për ambasador Dronov, për Bayram. Ok, kanë ndërët. Ok, kom u knaqë. Zyra Rus. Po ju qojmë Zyra Rus një baklav për Bayram, sepse edhe deshtim edhe me s'kil Zotri Donov. Jo. Po nuk është rezikshëm, nuk është të helmuar. Tyre, është shumë mirë. Ata mund të hajnë nesër në ditë pushimit. Ka punë edhe për marrëdhëniet Amerikës, Rusia. Po për dhurat është... Ani bre! Opa! Në kamera vë jo. E kam blejt krejt baklava për rust edhe s'pëdojnë me... Edhe s'pëdojnë! Hajde që une përmar një arsete.
Ndoshta, një tepsi me baklav paqësor nuk është mjaft për me shti rrushet me përkra pavarësin e Kosovës. Herën tjetër, unë kam me sijel një tepsi maj madhë, plët me qmyrë. Inshallah, rrëzmojnë dhe shbitin arshëm, qka? Mirë po, për sakë, nuk duhet me shti baklav në frizë, sepse hala ka qytetarë që din me festu. Me fatë bajram. Me fatë bajram. Dhe shte me rap rusë, dhe shte ndështë shqiptarë dhe Amerikanë të hajnë baklav. Nuk e di. Zërna, dhe me hojnë? Po, me kohë. Me kohë. Ata duhet me mundë në zupak. Faleminderit.